Shikuesi Vizion Plus, përshëndetje. Do të jemi bashkë në parashikimin e motit për sot dhe nesër, sipas të dhënave nga shërbimi meteorologjik ushtarak. Shqipëria ditën e sotme do të vijë të ndikohet nga masa ajrore të qëndrueshme dhe vlerat të larta të presionit atmosferik. Moti ka qenë likthjellët me brendësira kalimtare në orët e mëngjesit dhe me prezencë të mjegullës kryesisht përgjatë zonave luginore. Era ka frirë me drejtim nga veri lindja dhe veri perëndimi me shpejtësi mesatare 1 deri në 6 metër për sekond në orët e mesditës, duke bërë që valzimi në Adriatik dhe jon të jetë i forcës 1 deri në 2 bau. Temperaturat u regjistruan në zonat malore nga 7 deri 23 gradë Celsius, në zonat e ulta nga 4 deri 27 gradë dhe në Bregdet nga 11 deri 26 gradë Celsius. Përse i përket ditës së nesërme, vendi ynë do të jetë në ndikimin e kushteve atmosferike relativisht të paqëndrueshme. Moti parashikohet me alternime këllimesh dhe brendësira, të cilat në orët e mesditës dhe pasdites në veri perëndim të vendit do të shoqërohen edhe me rreshtje shiu. Hera herës rreshtjet në atë zonë do të jenë në formën e shtrëngatave dhe stuhive shoqëruar edhe me shkarkesa elektrike. Në orët e mëngjesit, mjegulla dhe mjegullina do të jenë të pranishme në zonat luginore. Era do të frymë drejtim nga kuadrati i jugut me shpejtësi mesatare 1 deri në 10 metër për sekond, duke bërë që valzimi në Adriatik dhe jon të jetë i forcës 2 deri në 3 bau. Temperaturat parashikohen në zonat malore nga 5 deri 23 gradë Celsius, në zonat e ulta nga 8 deri 27 gradë dhe në Bregdet nga 12 deri 26 gradë Celsius. Përsa i përket rajonit të Ballkanit, do të vijë të jetë ndikimin e kushteve atmosferike të paqëndrueshme. Moti parashikohet me brendësira dhe rreshtje shiu, të cilat hera herës përgjatë pjesës perëndimore të rajonit pritet të jenë në formën e shtrëngatave dhe stuhive, shoqëruar edhe me shkarkesa elektrike. Përsa i përket kontinentit evropian, vendet skandinave, Franca, gradishulli iberik, si dhe i Apenin, pritet të jenë ndikimin e kushteve atmosferike të paqëndrueshme, të cilat do të cilin mot me brendësira dhe rreshtje shiu. Hera herës, rreshtjet pritet të jenë edhe në formën e shtrëngatave dhe stuhive. Ndërsa pjesa tjetër e kontinentit pritet të ketë në mot kryesisht të këtjellët me masa ajrore të qëndrueshme. Moti parashikohet pra kryesisht me këtjellime dhe brendësira kalimtare. Këtu kemi përfunduar, unë ju falenderoj për vëmendjen, bashkë më takofshim.